I shpejt si era, energjik dhe përtuës i papërmbajtshëm. Këto janë epitetet e komentatorve radiofonik të kohës që kanë mbetur në kujtesën e sportdashtëve shqiptar për ish futbolistin e famshëm të Partizanit dhe Kombëtares, Panajot Pano. I lindur në Durrës në 1939, i zbuluar për dhundin dhe talentin e tij në fushën e blerë nga Xhavi Demneri, Panajot Pano në këtë bilans të luajtjes së tij nëpër stadiume shënon 4 herë kampioni i Shqipërisë nga viti 61 deri në 64 dhe 5 herë fituesi Kupës së Shqipërisë me skuadrat e kryeqytetit. Në ndeshjet ndërkombëtare është autori gati 100 golave, por më shumë shënon në karrierën e tij të gjatë futbollistike nëpër kampionatet shqiptare. Në 18 vitet e karrierës ai ka mundur të shënoj 500 gola për t'u larguar nga fusha në vitin 1975, por me syt dhe zemrën gjithmonë tek ajo. Pushkash i vogël do të etiketoj sulmuesi i Partizanit dhe Kombëtares. Në këtë in memoria, e sjellim energjik në një intervistë që komentatori i njohur i futbollit Skifter Këlliçi ka zhvilluar me të në vitin 1972. Ju keni zhvilluar sa sa takime Kombëtare ndër Kombëtare. Cilat nga këto takime ju kanë lënë më shumë mbresë? Mbresa më e madhe për mua ka qenë takimet në Hanoi, dy neshet me Gjermanë dhe takimi me Torino. Me këtë modesti dhe përkushtim, Panajot Pano flet edhe për sfida dhe fitoren e ish skuadrës së tij, asaj të Partizanit. Ju keni 16 vjet që luani pa ndërprerje. Kujt e kushtoni këtë? Kryesisht ja të dedikoj stërvitjes të përditshme. Por edhe ndonjëherë mund ta kemi prish. Por i kthem kryesisht futbollistëve të rinj që të marrin një regjim të rregull, si shembull për këtë mund të marrim Lora Boriçin. Kjo dhe shumë sfida të tjera kombëtare dhe ndërkombëtare janë gdhendur përjetësisht në arkivën e karrierës futbolistike të lojtarit Kuqezi. Por ato që e bën të mafë emrin e tij dhe të kombëtares shqiptare kanë qenë përballjet në fushën me përfaqësuesin e ish Republikës Federale të Gjermanisë. Franz Beckenbauer, legjenda e futbollit gjerman, do të shprehej pas sfidave në Qemal Stafa në Tiranë, pak para treqjes së tij nga fusha. Nëse Panajot Pano ndoshta nuk do të më kujtojë më, unë kam parasysh atë gjithmonë. Ai u shua pak ditë më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë të beft, nga një infarkt në zemër, i cilësuar si futbollisti më i mirë shqiptar i shekullit të 20. Ai mbylli syt me pengun e madh që nuk arriti të luante me përfaqësuesen shqiptare në kampionatet europiane apo botërore. Mjeshtri merituar i sportit, Panajot Pano, mbetet sportisti më popullor në Shqipëri. Një emër e bëjnë të madh gjurmët dhe jo koha kur jeton.